Endri, do doja të dija çfarë po ndodh në çpik të le të themi të përplasjes jemi aktualisht. Kemi atë momentin ku Izraeli në një farë mënyrë e gjeti pa përgatitur Iranin, por le të themi kundërpërgjigja e Iranit ishte gjithashtu e befasishme për Izraelin, duket sikur dhe kundërpërgjigja e Iranit duket sikur ishte e papritur, domthonë ishte e paparashikuar në ato përmasa, sepse herën e fundit që ishte Irani kërkoi, mori një javë, 2 javë, 1 muaj për të bërë kundërpërgjigjen. Pra në çpik jemi. Çfarë do të thoshte kjo goditje e Izraelit për Iranin dhe kjo kundërpërgjigje e shpejt që po thyen dhe ato që quhet Iron Dome, kupola e qelikt, ku Tel Avivi tashmë është nën goditjen e raketave iraniane. Duhet jemi të qartë që lufta, domethënë, nuk mund bëhet si thaj pa viktima. Është normale, domethënë që gjatë zhvillimit të një lufte do ketë dhe viktima, qoftë edhe në civilt, qoftë edhe në dëme në infrastrukturë, qoftë edhe çfarëdo lloji tjetër. Kështu që nuk ka asnjë sistem 100% sigurt për të mbrojtur nga një gjë. Edhe ushtarët për shembull veshin antiplumb kur nisën luftë, po e shikojmë dhe sot kësaj dite sa ushtarë vriten gjatë betejave. Në këtë kuptim, ajo që ndodh, po themi, që po e kapim rastin me Iron Dome. Iron Dome nuk është një sistem i cili është 100% i sigurt. Është e pamundur për një sistem të kapi 100% të raketave që nisen në drejtim të tij. Dhe kjo gjë u vërtetua edhe vjet, kur Irani sulmoi me një numër të madh raketash dhe normalisht Iron Dome nuk arriti të kapte një pjesë të mirë të tyre. Sepse nga ajo që ndodh në Ukrainë, që po ndodh në Ukrainë dhe që po kthehet në një eksperiencë, domethënë që po e përdor edhe Irani, është ideja e sulmit me sa më shumë raketat që ti të kesh mundur të bësh dispozicion. Fillimisht tonë gjuhen me ato raketa 30 vjeçare, sa që orientojnë Iron Domin, pastaj gjuhen me ti e saturon mbrojtjen, domethënë mbrojtja raketore. Duhet ta kem atë pamje, por nuk e di. Kundër raketave ka shumë sinjale që i vinë në radar. Pra, se do sistemi mbrojtjes raketore ka radarët të cilët kapin raketat që vinë. Dhe ai çfarë bën? E saturon, pra e mbush plot me pulsime, po vjen kjo, dhe e ka të pamundur pastaj që t'i kapi që të gjitha në një moment caktuar kur që të gjitha godasin në të njëjtën kohë. Pra, në të njëjtën kohë duhet bjerë dhe në një vend këtu dhe në lagjen ngjitur dhe një më tutje dhe një më tutje. Pra, ideja e sulmeve që bën e njëjtën gjë bën dhe Rusia në Ukrainë është goditja me sa më shumë raketa, me sa më shumë dron, në mënyrë të tillë që ta saturosh, ta ngopësh radarët e kundërshtarëve dhe të kenë të pamundur ata të përballojnë që të gjitha në një moment caktuar. Këtë Izraeli duhet thënë që e dinte që më përpara. Pra, sepse eksperiencën e kishte nga sulmi që u bë vjet dhe normalisht Izraeli ka marrë, po. Këto janë domethënë ato që janë raketa hipersonike për shembull, ato janë ato të shpejta. Ato të shpejtat nuk kapen në atë fazë. Regjia vetëm ato pamjet që kaluan pak, domethënë që duhet kuptuar një gjë. Ato raketat që janë, që shikon raketat hipersonike që janë aty, nuk kapen në atë fazë. Raketat hipersonike kapen sipër atmosferës tokës bile. Nuk kapen në aty momentin që nuk kapen në moment, kapen dhe nuk kapen në Iron Dome. Iron Dome, se ne themi Iron Dome dhe kemi krijuar atë idenë sigurisht Iron Dome. Iron Dome është vetëm sistemi për të kapur raketat që janë në një nivel të ulët nga toka. Dhe është përdorur nga Izraeli kryesisht ndaj raketave që vinin nga Hezbollah apo që vinin nga ripi Gazës, që goditeshin her pas here, sepse ka një lartësi mbi tokë të limituar. Pra, janë raketa që nisen tok, po nga afërsia. E qartë. Por ato që janë raketa me rrezet pak më ndryshe, pra që fluturojnë më lart në atmosferë, është ajo që quhet Hobeja e Davidit. Pra ka një nivel, është niveli më i lartë. Dhe nivel akoma dhe më të lartë është Shigjeta, sistemi Arrow që ka Izraeli. Dhe sistemi Arrow është ai që bën interceptimet në lartësinë 120-150 km mbi sipërfaqen e tokës. E kuptoni sa lart është, sepse këto që janë raketa balistike, sidomos ato që janë hipersonike, ngrihen shumë lart
Dhe pastaj futen në atmosferën e tokës dhe bien me shpejtësi velociteti. I kemi në ekran. Që t'i shpjegojmë domethënë pak a shumë. Kjo që thua ti tani, kjo që bie kështu, ato që bien të shpejta, këto janë ngrihen, kalojnë sipër atmosferës tokës. Po. E kupton? Dhe pastaj futen me shpejtësi fundore, po themi varet se cili lloj është, po është hipersonike, që janë disa janë, po fataj njësh edhe këto janë 12. Po këto armët e reja. Mach. Si? Po këto armët ishte një Po, ideja është janë pak a shumë e njëjta gjë, thjesht mund të ndryshojnë distancën dhe payloadin. Pra, mund të shkojnë në distancë më të largët, pra, nëse ajo e ka 1700 km rrezën, distanca e këtij për shembull shkon 2000, dhe në qoftë se ti dikush mban 400 kg eksploziv, tjetri mund të mbajë 600 kg. Pra, është pak a shumë e njëjti version rakete, po i përmirësuar me disa përsa i përket distancës dhe përsa i përket ngarkesës asaj që mund të mbajë. Dhe kam fjalën që këto dihen dhe këto që janë raketa hipersonike zakonisht kapen nga ajo sistemi më i lartë, domethënë Arrow që kanë ata. Dhe mbase disa edhe nga Hobeja e Davidit, po Iron Dome nuk i kap këto. Iron Dome është për raketat nga sistem antiraketor Arrow, po thua. Po, sistem antiraketor Arrow. E gjitha kjo bëhet me, domethënë ka 3 shtresa mbrojtje, siç e shpjegova edhe një herë. Është shtresa më e ulët që është Iron Dome, është një shtresë më e lartë që quhet Hobeja e Davidit dhe është një shtresë akoma edhe më e lartë që është sistemi Arrow. Sistemi Arrow është pikërisht për të kapur këto raketa. Dhe njëkohësisht ke sistemin e OBS të Davidit, e cila ka raketat që fluturojnë pak më ulët, dhe ke pastaj Iron Dome që përgjithsisht përdoret për raketat që kanë ardhur nga Hezbollah apo nga Hamasi. Pra Iron Dome pak a shumë është për... Iron Dome është niveli më i ulët, ne e themi Iron Dome sepse na kanë ngjitur si emër. Jo, ideja është që konsiderohej që ajo hapësira ajrore e Izraelit ishte e mbrojtur me këtë kupolën e çelik, prandaj kanë mbetur. Okej, kanë ngelur ato, po sepse kjo ka ngelur nga fakti që nuk është janë përdorur sistemet e tjera. Arrow edhe Hobeja e Davidit nuk janë përdorur për sulmet që kanë ardhur nga Hamasi edhe nga Hezbollah. Kështu që gjithë ato që janë kapur raketa për gjatë konfliktit që ka qenë në 2023 këtej, janë kapur në Iron Dome. Sepse Arrow nuk mund të kapi një raketë që niset nga rripi Gazës për të goditur 10 km më tutje. Huthit si ka kapur, ja këto. Dhe e kam fjalën këtu që pse e themi ne Iron Dome, sepse praktikisht ka punuar vetëm Iron Dome. Pra në konfliktin që ka qenë me Hezbollah edhe me Hamasin, ka punuar vetëm Iron Dome që është niveli më i ulët. Prandaj është ky keq kuptim Iron Dome. Domethënë, sa mundësi ka Irani ta mbajë këtë goditje në këto nivele? Kjo është pyetje e madhe. E para do të thënë një gjë që bëhet fjalë për 2000 raketa që ku di unë, paktën këto janë terma që i lexojmë nëpër media, po nuk është se kemi një vështrim të një eksperti. Ky është një term, domethënë që rasti i i Izraelit, po pra se po shikojnë në ekran. Rasti i Izraelit e tregoj vjet që kur ke një numër të madh raketash, ashtu siç ndodh në Ukrainë, kur ke një numër të madh e ke të pamundur që t'i kapësh me sistemet e mbrojtjes raketore, siç janë ato të Izraelit. Dhe Izraeli në një farë mënyre i ka limituar dëmet e veta. Sepse duhet pasur parasysh një gjë. Këto sulme që po ndodhin tani nuk po ndodhin me sulme me 300 ose me 400 ose me 500, siç kanë qenë vjet nga ana e Iranit, por po ndodhin me 60, 70 ose 80 raketa apo 100 raketa. Sepse në momentin kur një val për shembull ka 100 raketa. Një val ka 100 ose 70 ose 80 varet se sa e ka, por nuk ndodh siç ndodhi para vitin e kaluar, në të cilin vala kishte, po themi, 300 ose 400 raketa që merrin pjesë njëkohësisht dhe për Izraelin realisht ishte e pamundur që t'i kapte, domethënë. Po dhe kjo tani është godit Pentagoni i Izraelit, domethënë Ministria e Mbrojtjes. Tani ka numër, po themi një herë çfarë bëri Izraeli për këtë punë. Izraeli në rast të parë arriti të merrte kontrollin e qejve të Iranit. Pra arriti të merrte dominimin e hapësirës ajrore dhe njëkohësisht nëpërmjet skuadrave në terren
skuadrat Mossadit që janë terren, godasin ata që janë lëshuesit. Për shembull, ky është sistemi mbrojtjes. Opozita iraniane që bën ato. Ky sistemi për shembull, ky sistemi që është aty në foto mbrapa, ky është i mbrojtjes kundër raketore në fakt, ose është NASAMS, por ajo aty për shembull, ai është lëshuesi mobil për shembull. Dhe këta çfarë bëjnë? Kanë goditur ato që janë lëshuesit mobil. Pra, ata të cilët lëvizin dhe e lëshojnë raketën. Sepse ata nuk është se punojnë vetëm me një raketë. Ata shkojnë, marrin një raketë tjetër, dalin dhe e godasin prapë. Pra nuk është një kamion, një raketë që do një den. Janë këta që janë lëshuesit. Dhe Izraeli në valën e parë të goditjes, nëpërmjet shërbimeve sekrete që kanë, ishte goditje përveç sistemit të mbrojtjes raketore, goditje dhe lëshuesit mobil iranian. Goditje dhe depozita, pra ai sa mund goditeshin, dhe njëkohësisht duke mbajtur nën kontroll qiellin e Iranit, në çdo moment që ka grumbullime të mëdha të forcave të tilla, ai mundohet të eliminojë sa më shumë përpara se të nisë. Se ekspertët tonë, si e mban në kontroll qiellin e Iranit, godis po garanton qiellin tënd, se ty po të goditet shumë afër, kishte rënë një raketë afër ambasadës amerikane. Mike Huckabee kishte njoftuar për dëmtimin në ambasadën amerikane në Izrael. Domethënë, si mund ta pretendosh tonë ekspertët që ti kanë në kontroll hapësirën ajrore të Tiranit, ndërkohë që ty po të goditen porti në Haifa, ty po të goditen, domethënë në kuptimin e kësaj konsiderohen dështime shumë të rënda për Mossadin, dështime të rënda për mbrojtjen e Izraelit. Okej. Më morë vesh. Atëherë, ata që bëjnë këtë pyetje janë ignorant në çështjet e forcës ushtarake, sepse ti ke rastin për shembull të luftës dytë botërore. Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe kishin dominimin absolut të qieve mbi Gjermani, në Gjermani naziste. Pra, nuk ishte sa herë ngrihesh një avion gjerman, rrëzohesh për një herë dhe e bombarduan Gjermaninë dhe e kthyen tapet. Por që kishin dhe vetë Gjermania naziste nuk arrinte dot të çonte avion bombardues në Britani siç çoi në fillim të luftës në 1940. Për shkak se ata kishin në kontroll. Por kjo nuk e pengonte Gjermaninë naziste në atë periudhë që të lëshonte raketat V2, V1, V2, pastaj më vonë, me të cilën terrorizonte Londrën. Pra, dominimi i hapësirës ajrore nuk do të thotë që unë nuk do lej këtu që do më vinë në një raketë. Janë koncepte të ndryshme. Dominim i hapësirës ajrore në doktrinën ushtarake do të thotë që unë mund të fluturoj në hapësirën tënde pa u shqetësuar në sistemet kundërajrore. Pra, unë mund të fluturoj mbi zonën e Iranit pa pasur problem që Irani mund të më godasë me sistemet e mbrojtjes së tij. Pra, unë ja kam shkatruar sistemet, i kam shkatruar avionet. Ky është dominim i hapësirës ajrore. Dakord. Për shembull, sepse për shembull ti ke rastin e luftës Rusi-Ukrainë. Asnjëri nga të dy nuk ka arritur të kontrollojë sistemin, domethënë të kontrollojë hapësirën ajrore të njëra tjetrës. Rusia nuk e kontrollon dot hapësirën ajrore të Ukrainës, në krau tjetër edhe Ukraina nuk arrin dot të kontrollojë hapësirën ajrore të Rusisë, sepse janë dy vende të cilat kanë arritur një raport, një ekuilibër në të cilin tashmë godasin njëra tjetrën me raketa. Dhe goditja me raketa nuk kupton pra që unë vje raketat që kam humbur dominimin e hapësirës ajrore. Jo, dominimi i hapësirës ajrore është tjetër koncept ushtarak, domethënë. Puna është se ty po Tel Avivi ke çdo natë në orën 8:30 vetëm kur fillojnë lajmet e goditjes. Puna është si doja dalësh ti ta mbrosh Izraelin nga këto raketa. Kjo është pyetja. Ke dy mundësi për të mbrojtur Izraelin. E para punës, pra forcat e Izraelit kanë dy mundësi. E para punës me sistemet që kanë ngritur, sikur mos kishte atë sistem të mbrojtjes, ato raketa që do kishin rënë. Imagjinoni, këtu bien vetëm pak raketa, se pjesa më e madhe këtu interceptohen. Po më janë vetëm vjetrat ato që vetëm një pak dhe një palë vogël, domethënë pak të vogla që bien. Strategjia tonë ekspertët që përdoren. Mos e ndërprer. Çfarë interceptohet? Interceptohet një raketë 30 vjeçare. Ne po themi të interceptohet Rafah 1 apo në një raketë tjetër. Kam përshtypjen që nuk e ke parë filmimet, por ka filmime interceptimesh në hapësirë.
më duket se të kam nisë dhe pamje, që bëhen interceptime në 100 km larg. Dhe 100 km mbi sipërfaqen e tokës nuk janë raketat e vogla, nuk janë raketat e vjetra. Interceptimi në hapësirën 100 km, domethënë 100 km sipërfaqen e vogël, bëhet fjalë për versionet e vjetra. Bëhet fjalë për ato që janë versione më të reja. Ne nuk e dim se sa... Po më thua, nuk ka asgjë për të shqetësuar... Jo, nuk është ka asgjë për të shqetësuar. Dhe nuk ka asnjë dështim... Jo, nuk është punë... Mbrojtja izraelite, Mossadi izraelit në... Kur ti nis një luftë, më duket se nisa që në fillim që ta shpjegoj. Kur ti nis një luftë, normalisht do kesh viktima, po ti do mundohesh të minimizosh viktimat. Dhe strategjia e Izraelit është në dy drejtime. E para, duke ndërtuar një sistem mbrojtje raketore siç është ky, i cili nuk i kap të gjitha, por kap një pjesë të mirë, dhe një pjesë do kalojë, se normal, dhe pjesa tjetër, pra veprimi i dytë që bën Izraeli është dominimi i qeve dhe goditja e rezervave. Çfarë ka realizuar deri tani në Iran? Endri, se folëm për Tel Avivin deri tani, do doja dija sulmin e Izraelit mbi Iran, çfarë ka prodhuar deri tani përveç asaj që dimë, që janë vrarë shefi shtabit e tjerë. Po tani e para punës ka goditur gjithë zinxhirin komandues. Të vrasësh gjithë generalet kryesorë, domethënë, edhe jo vetëm generalet kryesorë të, po themi, të ushtrisë, po edhe ata që janë të forcave ajrore, njëkohësisht dhe ata të gardës revolucionare të Iranit, normalisht është goditje shumë e rëndë, sepse nuk mund të zëvendësosh lehtë ata që janë general, si thua për ata që njohin historinë e luftës së dytë, si të vrisja e Stalinit, të vrisja e Zhukovin për shembull. Nuk është e lehtë të zëvendësojë një si puna e Zhukovit në krye të ushtrisë sovjetike. Pra mos të duket sikur janë gjëra të vogla dhe Izraeli e di rëndësinë e një generali që se çfarë rëndësie ka me eksperiencën, përvojën dhe me njohuritë që ka. Kjo është arsye që ato goditën që në valën e parë, pra ata që ishin generalet më me eksperiencë të Iranit. Këta që do vinë mbrapa tani nuk janë në të njëjtin nivel, po themi, për të koordinuar dhe për ta zëvendësuar ashtu siç duhet nivelin e generalëve që janë vrarë. Për sa i përket pjesës, dhe këto ishin dëme që kanë të bëjnë me, po themi, me anën, infrastrukturë. Jo, kanë të bëjnë me zinxhirin komandues. Ato që kanë të bëjnë pastaj me pjesën tjetër është qëllimi kryesor i Izraelit ishte dëmtimi i centraleve i impianteve bërthamore në të cilët kryesh pasurimi i uraniumit. Dhe reportet janë që dje për shembull kanë goditur dhe një bazë në Forbo, që ishte një bazë pak më në veri dhe është ndjerë dhe një tërmet rreth 2 ballë, domethënë në goditjen e bazës, që në kupton që e bazë është goditur rëndë, është një bazë... Fordo Fuel Enrichment, ajo që më dërgove dhe mua, po? Po, dhe mendohet që kanë goditur pikërisht këto impiant dhe nuk e di se çfarë bombe kanë përdorur për të goditur këtë bazë, domethënë, e cila ishte një nga bazat për këtë i kërkonte ndihmë edhe SBA-ve për të kërkonte ndihmë edhe SBA-ve për ta goditur, sepse SBA-t kanë kapacitete më të mëdha se sa Izraeli për të goditur fortifikime apo objekte që janë shumë thellë në tokë. Izraeli ndërkohë e ka zgjidhur këtë punë duke pasur goditje të njëpasnjëshme në të njëjtën pikë. Pra, çfarë ka ndodhur? Duke qenë se objekti është shumë thellë në tokë, dhe këtë gjë e bën edhe me rastin e vrasjes së Nasrallahut, i cili ishte drejtuesi i Hezbollahut. Pra, duke qenë se bunkeri ishte shumë metra nën tokë, 50 metra nën tokë, atëherë çfarë bën? Erdhi avioni i parë, lëshoi bombën dhe disa sekonda më mbrapa erdhi avioni i dytë, lëshoi bombën në të njëjtën pikë, pastaj bombën po prapë në pra si thua zhgërmojnë nëpërmjet bombës, lëshojnë shumë bomba sekuenciale njëra pas tjetrës në të njëjtën pikë për të arritur efektin që do kishte një bombë akoma dhe më e madhe. Pra, një metodë të tillë kanë përdorur edhe për centralet, domethënë jo centralet, po për impiantet në të cilët kryhet kjo gjë në Iran. Dhe këto ishin objektet kryesore të goditjes. Po, është normale të godasin bazat, le të themi centralet bërthamore, sepse aty mund të rrjedhin radioaktivitet që mund t'i shkaktojë atij rajoni dhe gjithë njerëzimit problematikë. Nuk ka për në mënyrën se si janë ndërtuar ato, ajo aty në vetvete është një uranium i cili është pasuruar, por është
po themi rreth 60-70 metra nën tokë, i rrethuar me betone me gjëra të tjera, pra rreziku goditja e tyre është çmenduri, edhe Kina ka njoftuar që goditja e tyre është e papranueshme, sepse thash kjo nuk është dëm për Iranin, kjo është dëm për gjithë rajonin. Shiko, për sa i përket Izraelit ishte më së e qartë që objektivi i ishin këto, domethënë, këto dy impiante që prodhonin armë bërthamore. Pra, më saktë prodhonin pasurimin e uraniumit. Kështu që normalisht Izraeli ato do godiste. Nuk është se Izraeli kishte interes të godiste çfarë temën të një urë apo një hekurruz. Objektivi kryesor ishin pikërisht këto dy impiantet kryesore, Natanzi dhe i tjetri që Tanisa, në të cilin kryhet ky pasurim i uraniumit. Pra, normalisht pritet një goditje mbi ato impiante. Tani, ti nuk mund të thuash, unë jam duke bërë bombë bërthamore, po unë jam duke bërë këtu, këtë bombën, ti mos ngodis sepse ka rrezik që përhapet radioaktiviteti. Po të vazhdojmë kështu çdo vend pastaj fillon dhe Shqipëria merr një sasi uraniumi. Po kush është Izraeli ta pengoj Iranin për të pasur një bombë bërthamore, ndërkohë që vetë Izraeli ka bombë bërthamore? Tani, për dën iden, Arabia Saudite e di që Izraeli ka bombë bërthamore. Apo ja? Po ma e di gjithë bota, Okej, Arabia Saudite, Izraeli nuk pranon as inspektor. Arabia Saudite e di që Izraeli ka bombë bërthamore. Këto janë vendet ku janë. E ka dëgjuar ndonjëherë ti se thot Izraeli ka bombë bërthamore, do e bëjmë dhe ne bombë bërthamore Arabia Saudite? Ja. A e ke dëgjuar Arabinë Saudite që të thot nëse Irani merr armë bërthamore ne do e bëjmë? Po mos futemi te narrativa. Irani ka narrativ tjetër. Jo, Arabinë Saudite, po pyes për Arabinë Saudite, po pyes për Iran. Arabia Saudite, megjithëse Izraeli ka bombë bërthamore, për kaq kohësh, megjithëse ata as mohojnë, as pohojnë, nuk ka bërë ndonjëherë një tentativë që të ketë armë bërthamore. Ama Arabia Saudite, princi i kurorës, në intervistë para sa ditësh tha, nëse Irani merr armë bërthamore, ne do e krijojmë dhe ne armë bërthamore. Pse është kjo diferencë e Arabisë Saudite në qëndrimin ndaj armës bërthamore izraelite dhe armës bërthamore iraniane? Domethënë, nga se vjen kjo diferencë? Kjo diferencë vjen nga fakti i agresivitetit të Iranit. Agresiviteti i Iranit është në çdo mëngjes kur çohen ata, e thonë, vdekje Izraelit, vdekje Shtetë Bashkuara. E kanë parull, siç ishin ne kur betojnë pionierët e Enverit betonit, edhe këta e kanë parull. Vdekje Izraelit, vdekje Amerikës, vdekje Izraelit, vdekje Amerikës. Të njëjtën gjë ka dhe Huthi, e kanë dhe në himnin e tyre Huthi. Vdekje Izraelit, vdekje Amerikës. Tani, kur ti ke një shtet i cili i thot vdekje dhe unë do bëj një armë bërthamore për të goditur ty dhe për të zhdukur fare, kush do jetë veprimi jot? Ja e zëm se je Shqipëria. Shqipëria këtu, ne jemi një fuqi e fortë në rajon, po themi, pa marrim një rast hipotetik, ne jemi një fuqi e fortë ushtarake, pa pritmas del Bullgaria dhe thot vdekje Shqipërisë, vdekje shqiptarëve, unë do i shkatroj shqiptarët, kudo që të jenë do i shkatroj shtetin shqiptar, shqiptarët do të jetojnë aty, do t'i zhduket, do t'i bëj, dhe fillon paguan trupa paramilitare në Malzi, një lloj si paguante Hezbollah, paguante trupa militare në Malzi që sulmonin Shqipërinë me raketa, nga krau tjetër paguante trupa militare paguante trupa militare në Greqi që godisnin Shqipërinë, nga krau tjetër thotë do bëj këtë bombë bërthamore dhe do e zhduk Shqipërinë. Ti si kryeministri i Shqipërisë çfarë do bëje? Po nuk është e njëjta gjë. Po jo, është po e njëjta gjë. Sepse Irani e justifikon këtë me represionin që Izraeli po bën mbi palestinezët. Po jo, pra nuk thot, ai thot do zhduk Izraelin, Po pra, sepse po bën atë që po bën me Palestinën. Okej. Pra ka një justifikim, nuk është justifikim. Ai është nëse Shqipëria do të ishte, fjala vjen, nëse marrim rastin që ti thua, do të ishte duke kryer Irani i cili është Irani e morën vesh pyetjen. Irani i cili është pers, nuk është arab, dhe është shia, por nuk është sunni, ka hallin e
Po janë muslimanë suni. Por ata muslimanë suni që ishin në Siri që vrau 300.000 e 400.000 Irani, quheshin ata? Ata 300.000 Sirian, 400.000 Sirian që janë vrarë nga Sulejmani, që quhet kasapi i Siris. Ty më këtu ke drejt, nuk kjo tregon këtë pikë, po flasim për geostrategji. Kjo tregon, jo pra, po prit pra ta mbaroj argumentin deri në fund, mos ndërpres se humbet gjithë vlera pastaj. Jo, po duhet. Tani kur ai vet është një komb, pra është një qeveri, jo një komb, se iranianët janë të ndryshëm në regjimin e tyre. Kur ti ke një qeveri e cila masakron 300.000, 400.000 arab, musliman, suni në Siri, ti mendon që ka hallin realisht, hallin e muslimanëve në botë, Irani? Jo, mos mendoj këtë. Po atëre, po një minutë. Po jo, okay, do flasësh ti apo unë? Siç nuk mendoj, jo, a do e bëjmë? Jo, nuk është, ja të bëj unë bisedë. Atëre, pika që the, që këta justifikohen me goditjen e Izraelit, pra për të tregon një justifikim pa vlerë, është thjesht një flamur që përdor Irani, për të fituar kredibilitet në rajon dhe për të vazhduar politikën e tij imperialiste që ka për krimin e një perandorie persiane. Flamurin që e përdorin gjitha fuqitë rajonale. Nuk e përdorin gjithë fuqitë rajonale, nuk e përdor Egjipti, nuk e përdor Jordania, nuk e përdor Arabia Saudite, nuk e përdorin Emiratet Arabe, gjithë ata që janë fqinjtë të Izraelit nuk e përdorin. E përdor Irani, që nuk ka lidhje fare as me arabët, as me fenë suni. Që këtu duhet kuptuar që Irani nuk e ka për, po themi se janë ndjenë për atë punë, thjesht e përdor si pretekst për t'u ekspanduar ushtarakisht. Dhe kjo është arsyeja që Irani është i rrezikshëm dhe për Arabinë Saudite. Dhe kjo është arsye që Arabia Saudite thotë nëse Irani merr armë bërtamore dhe unë do ta marr. Dhe nuk e ka problemin. Por të gjithë janë rrezikshëm kur vjen puna te ekspansioni, po dhe mos e themi këtu që nuk Izraeli nuk pas ka tendenca dhe përpjekje për tu zgjeruar, se kjo pastaj ku tendenca për tu zgjeruar ku drejtim Tiranit? Jo, Iranin e shef ora është betejë midis dy fuqive rajonale, Izraeli edhe Irani për të dominuar rajonin. Kjo është geostrategjikisht, kjo po ndodh. Pjesa tjetër pastaj hajde e flasim, nuk po flas për flamuj të propagandës. Në ç'kuptim dominimi? Dominim të rajonit në të gjitha kuptimet, dominim që bëjnë gjitha shtetet, dominim që bëjnë fuqitë rajonale. Të cilit shtet? Ecim se të lindjes mesme, jo sepse Iraku ka qenë dominim, domethënë ka qenë dominimi sunive dhe e bëri këtu. Po pra Sirin ka një konceptim të gabuar të kësaj. Nuk e ka për dominim në rajon. Të vetmet vende që përplasen për dominim në rajon aty është Turqia me Iranin. Nuk ka përplasje të Izraelit për dominim në rajon. Nuk e ka potencialin Izraeli për dominuar në rajon për shumë arsye. Kush dominon Siri sot? Është Turqia. Kush dominon në Irak? Është Irani. Kush dominon Liban? Kush dominon në Egjipt? Kush dominon në Irak? Po pra po, sepse ka shumë argumenta për këtë. Po jo, po shkojmë te SBA. Netanyahu ka kërkuar, futemi ke konflikti. Netanyahu ka kërkuar ndihmën e SBA-s për të bërë pjesë e luftës ndaj Iranit për shkak se e konsideron këtë sulm të Iranit dhe vetë Iranin, regjimin e ajatollave në Iran e konsideron si një existential threat. Që Izraeli do kishte qejf që Shtetet Bashkuara të Amerikës të futeshin në konflikt. Por Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë bërë qartë që nuk kanë qenë të përfshirë. Pra, në gjithë ato goditje që kanë ndodhur, ka qenë goditje, po themi, të sajuar vetë nga Izraeli, pa përfshirjen e Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe vetëm gjë që e ka asistuar Izraelin ka qenë në mbrojtjen kundër raketave që i kanë ardhur nga ana e Iranit. Ndërkohë po zhvendosen avion, avion po zhvendos sepse u bë një paralajmërim nga ana e Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilën tha Iranit të mos guxojë të preki bazat që kemi ne në rajon. Përndryshe, ne do i përgjigjemi shumë ashpër. Dje në darkë është goditur një bazë amerikane në Bagdad. Është godit, është lajm kë?
Po është lajm. Nga trupat revolucionare. Nga këto disinformacion. Jo, trupat revolucionare, domethënë janë këto milicit paramilitare të Iranit. Po, milicit e Iranit. Kanë goditur një bazë amerikane. Po, kanë tentuar dje ndarke. Sot ti ke pasur sulmin në cilin është goditur dhe ambasada. Jo është goditur ambasada, që t'jemi korrekt. Dakor, po merret një sulmi ka ndodhur afër ambasadës dhe ambasada ka psuar disa... Tani, ata që ata që lëshojmë një raketë dhe din potencialin e shkatrimit të një rakete, nuk mund të godasin afër ambasadës amerikane, sepse e din që po godite 10 metra afër ambasadës, pra unë s'është nevojë që t'i bie direkt në kokë ambasadës. Mjafton të godas 10 metra afër dhe ta dëmtoj. E kupton? Dhe ky është një mesazh po thua. Dhe ky është diçka të cilën Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk mund ta lejnë ashtu siç është, domethënë pa i dhënë një kundërpërgjigje. Dhe kjo është arsyeja pse edhe është nisur flota në drejtim të Ngjyrit Persik dhe kjo mund të jetë në bazë edhe një sinjal për t'i dhënë Iranit që unë nuk do të toleroj asnjë goditje të mëtejshme, ose mund të jetë një sinjal për cilin Shtetet Bashkuara të Amerikës realisht mund të përfshihen në fushatën ajrore të Izraelit që po ndodh tashmë ndaj Iranit. Mund të përfshihen. Po mund të përfshihen sepse ti po i çon ata trupat aty dhe nëse midis Iranit ka aq ekstremist, domethënë midis gjeneralëve që kanë ngelur aty ka aq ekstremist sa mendojnë që mund të godasin dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, domethënë, dhe mund t'ia kalojnë paq, kam përshtypjen që do jetë një aventurë shumë e shkurtër pastaj, sepse është ndryshe të bësh fushatë ajrore me Izraelin dhe është ndryshe të bësh një fushatë ajrore me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Domethënë kam përshtypjen që iranianët nuk do shkojnë deri në atë pikë, domethënë se po vajten atë pikë tregon që realisht janë të dëshpëruar dhe nuk kanë më mundësi po themi të përgjigjen ose kundërpërgjigjen dhe është më tepër si lëvizje kamikazësh. Ka thonë, përgjigjja do të jetë e papar. Kundërpërgjigja jonë nëse për të arsye Iranit, për këtë arsye Iranit nuk i intereson që të përfshijë Shtetet Bashkuara të Amerikës në këtë konflikt. Dhe për këtë arsye, por duhet kuptuar një gjë që në Iran nuk janë që të gjithë një lloj, dhe komandantët iranian. Ke komandantë iranian që janë ekstremistë, ke komandantë iranian që janë më të moderuar, edhe për çështjen e armës bërthamore, ke komandantë iranian të cilët janë kundër pasjes së armës bërthamore nga ana e Iranit, sepse argumentojnë edhe me të drejtë që Irani është një vend i cili potenciale më të madhe ka te armët konvencionale, pra ka shumë këmbësori, ka një popullsi shumë të madhe, mund të rekrutojë shumë veta, ka shumë po themi artilleri, ka shumë tanke e gjëra të tjera, pra të mbështetemi tek ato që janë armët konvencionale. Dhe në momentin argumentojnë ata, kur ne marrim armën bërthamore, ne humbim këtë avantazh ndaj fqinjve, sepse çdo fqinj joni do marrë armë bërthamore dhe ne do bëhemi që të gjithë të barabartë. Pra ne nuk kemi mundësi të ekspandojmë dhe të ushtrojmë presion mbi fqinjët. Se është ndryshe kur të vjen një ushtri, po themi, e një kombi që është me 85 milion, 90 milion sa që është Irani, që imagjinoni se sa këmbësori mund të ketë me tankë, me aviacione, me të tjerët, pra ajo që po ndodh në Rusi-Ukrainë, konflikti, dhe është ndryshe kur shtetet rreth rrotullt që të gjitha kanë armë bërthamore dhe Irani nuk mund ta ushtrojë me këtë presion. Për këtë arsye, midis vetë iranianëve ka një grup të cilët janë kundër krijimit të një arme bërthamore. Midis tyre ka qenë dhe njëri nga që u përfol atëherë që presidenti që ai që vdiq, domethënë në aksident, edhe ai ishte domethënë e përkrahtë këtë ide dhe domethënë për treguar që kjo ndarje në Iran nuk është vetëm në shtresat e ulta, por është edhe në shtresat e larta vendimarrëse. Problemi është që Khomeini, që është kryesori, e ka ndarë mendin që këtë do e ketë. Është një plak 80 vjeç, domethënë ai se ka problem që bota të shkatërrohet, e kupton? Kështu që çdo veprim që marrin ata që janë ekstremistët gjejnë përkrajen e Khomeinit, që është ai vetë një ekstremist. Se kush do mbijetoj nga këto dy rrymë
në Iran. Brenda Iranit. Brenda Iranit, kjo është për t'u parë. Netanyahu në fakt ka bërë thirrje që le të themi të bashkohen për të rrëzuar regjimin, i ka bërë thirrje popullit iranian dhe opozitës iraniane. Ndërkohë Endri ka patur një diskutim midis Trumpit edhe Putinit dhe kemi patur një reagim Trumpit dhe kemi patur më pas një reagim të dytë të Trumpit. Nuk është Kjo është për Kjo është ajo ishte për ditëlindje, po është një tjetër. Nuk e dia e kam atë regjia, mbase nuk ta kam nisur akoma atë, po gjithsesi ne vazhdojmë Endri flasim për këtë, ndërkohë që regjisi i nis foton tjetër. Pra, ka patur një reagim të Trumpit për sa i përket Putinit, për sa i përket kësaj që po ndodh, dhe do doja dija ku ka përmendur dhe Kosovën. Pa. Gjë që duke ditur atë që është pa parashikueshmërinë e Trumpit të fillon të jep një ndjenjë, domethënë që nuk di të gëzohesh apo të hidhërohesh, domethënë. Sepse ti realisht nuk e di se çfarë mendon Trump. Dhe e frikshme është që ai dallon nga politika e ndjekur deri më sot nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, nëse ti deri më sot e dije që ti kishe mbështetje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për çështjen e Kosovës, ti tani nuk je i sigurt nëse e ke më këtë mbështetje. Kjo e bën, domethënë, që ky lajm të jetë regjia ta nisa, sapo ta nisa. Po. Që ky lajm të jetë më tepër, domethënë, i frikshëm se sa të jetë lajmi, po themi, i lumtur. Sepse realisht nuk e kemi idenë se kush është qëndrimi i Trump mbi Kosovën. Dhe eksperjenca deri tani ka treguar që Trump dallon nga çdo administratë e mëparshme amerikane, e cila çdo administratë e mëparshme amerikane e ka mbrojtur Kosovën. Kjo nuk do të thotë që Trump nuk do ketë për shembull në një zgjidhje që do jetë e mirë me Kosovën. Por siç mund të ketë këtë, mund të ketë edhe një zgjidhje që mund të jetë e keqe për Kosovën. Dakor, po pasi kjo aty të bën domethënë të lëmë një shije që nuk di se realisht nuk di se si mund të Kjo është për sa i përket Kosovës. Për sa i përket Kosovës. Iran dhe Izrael, thot Trumpi, duhet të bëjnë një marrëveshje dhe ata do ta bëjnë këtë marrëveshje siç unë bëra Indin dhe Pakistanin të bëjnë një marrëveshje. Duke përdorur sigurisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, menjëherë pas kësaj deklarate kemi goditjen e ambasadës apo goditjen afër ambasadës amerikane që për ty është ndaj ambasadës amerikane si goditje. Po normalisht, po nuk mund të ishte goditje drejt për drejt në ambasadës, është shpallje lufte. Domethënë, të godasësh një ambasadë është direkt sepse ambasada quhet vend sovran. Pra ka një Ja tek e kemi Endri. Ka një parim. Pra, shiko pak. Pra jemi këtu. Ai që nëse e lexon në kujdes të deklarat, e kupton që jemi afër një, le të themi, një pakti ku do ndërhyjnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të bërë një marrëveshje. Ndërkaq kemi goditjen e bazës amerikane, siç ti e the, në Irak, kemi dhe goditjen afër ambasadës amerikane. A jemi akoma në këtë pikë ku Trump do të mbaj këtë linjë pra siç është ky lajm shumë në krau tjetër është dhe lajmi që flota ajrore amerikane është duke ju ofruar Iranit. Kështu që ti nuk je edhe aq po themi i bindur se çfarë mund të ndodh midis dy palëve. Duhet të kuptoj gjë që kjo puna e serën këtë punë e ambasadës. Ambasada konsiderohet territori një shteti tuaj. Pra, territori i ambasadës, po themi territori i ambasadës italisë në Shqipëri quhet territori italian. Territori i ambasadës së Shtetit Bashkuara të Amerikës në Shqipëri quhet territor amerikan. Dhe çdo goditje ndaj ambasadës është goditje ndaj territorit të një vendi dhe është akt shpallje lufte. Për këtë arsye kur ndodhi gjatë luftës konfliktit Kosovës goditja e ambasadës kineze, Clinton ka marrë direkt në telefon, ka komunikuar me kinezët në atë periudhë, kush ka qenë presidenti i Kinës në atë kohë, drejtuesi i Kinës, për të kërkuar falje dhe ka qenë bisedë goxha e gjatë, domethënë, dhe menjëherë pas lajmit
mbajti mori në telefon. Sepse është akt lufte. Është akt lufte. E qartë. Kjo arsye. Ndërkohë në SBA, më fal se duhet ta mbaj këtë komunikimi se janë minutat e fundit se po vinë të tjerët. Ndërkohë në SBA është kjo narrativ që Deep State apo them neocons si i di pak a shumë darjet që janë bërë brenda vetë magës për sa i përket një sulmi ndaj Iranit, thuhet që kjo është një përpjekje për ta futur Trumpin në luftë me Iranin. Pra, në këtë qëndrim të Trumpit kemi një deklaratë të pastër që unë do të ndërhyj bashkë me Putinin për të qetësuar linjën e mesme, menjëherë pas kësaj kemi goditjen, a kemi të bëjmë këtu me një përpjekje për ta detyruar Trumpin për të futur për sulmuar Iranin, ndërkohë kujtoj edhe Mike Pence, ish zëvendës presidenti, ka thënë që kjo është, le të themi, ne duhet bëjmë çdo gjë për të eliminuar rrezikun bërthamor që përfaqëson Irani. Që kam përshtypjen që shumë i kushtohet vëmendje çfarë bën Amerika, çfarë bën Izraeli, po askush nuk flet se çfarë bën Irani. Irani, zyrtarisht FBI-ja ka dalë me deklaratë zyrtare, ka thënë ka pasur një plan të agjenturave iraniane për të vrarë presidentin Trump. Vjet gjatë fushatës. E ke lexuar si lajm besoj. Po. Dhe Trump ka thënë që nëse kjo ndodh, po. Tani sepse po na dalin sikur është faji i gjithë botës përveç se faji i Iranit. Irani vetë, Tani asnjë vend në botë, në ato që janë, ka një traktat për mos përhapjen e armëve bërthamore. Në të cilin edhe Irani është pjesë, ironikisht, në të cilin marrin përsipër shtetet që të mos përhapin armë bërthamore. Asnjë vend bërthamor nuk ka qef që të shtohet numri i vendeve që kanë armë bërthamore. Edhe Rusia vetë, edhe Kinë. Po të donte Rusia të jepte Iranit armë bërthamore, nuk e linte vërdall me 10 vjet për të krijuar bombë bërthamore. Ja kishte dhënë direkt. Po donte Rusia. Po as Rusia vetë nuk do që Irani të ketë. Po nuk e do normalisht. Si e shikon pozicionin e Rusisë? Jo vetëm kaq, po Irani ka pasur një marrëveshje në 2015 dhe ka në 20 e ca vjet që po mundohet bota ti thot Iranit mos bëj armë bërthamore. Ka pasur marrëveshje pas marrëveshjes, inspektim pas dhe të gjitha janë thyer nga ana e Iranit. Irani ka bërë sulme terroriste. A dini që ka pas edhe lajm, domethënë kanë tentuar që të bëjnë sulm terrorist në Shqipëri? Irani. Dhe i e paralajmëruar nga shërbimet sekrete izraelite me Qerallafi në 2018-2019. Ka pasur agent iranian të gardës revolucionare, të cilët do bënin akte terroriste në Shqipëri. Dhe jemi paralajmëruar nga Izraeli. Shikoni se shqiptarët bëhen me këtë punën e tifozllikut, jo ky, jo ai. Një vend si Irani, i cili se ka problem të kryejë akte terroriste, i cili thotë unë do të marr armë dhe do të terrorizoj botën. Për Shqipërinë, është mirë që Irani të ketë armë bërthamore? Jo, nuk është mirë. A është mirë për Shqipërinë? Nëse, po pikërisht, për Shqipërinë, a do ishte më mirë sikur Irani në vend të atyre ajatollave që kanë masakruar me qindra mijë, me sirian e me tjerë. Pra, në vend të tyre të ishte një shtet si puna e Shahut, që ka qenë më përpara, a do ishte mirë për Shqipërinë? Po, ne interesin tonë duhet të shohim. Çfarë do të prodhoj për Shqipërinë? Jo, po ne interesin tonë duhet të shohim ose një vend tjetër nuk duhet ta interesin pa diskutim, por e vërteta është mbi. Atëherë, nëse interesi jon është që Irani mos ketë armë bërthamore, atëherë nëse Trumpi ka mundësi ta kryejë këtë gjë, bravo i qoftë. Po pra këtë po them. Po pra, nëse ka mundësi Trump të kryej një, po themi, që të bëj që Irani mos ketë armë. Një operacion për të bllokuar. Po s'ka rëndësi, mund të jetë edhe presion, pra unë e sheh flotën për presion. Problemi kush është? Ke deklaratën e Khomenit të 4 qershorit të para një jave, që thot askush, nëse do që ta lexojë, por askush nuk mund të na pengojë ne në programin jon nuklear. Pra këto ishin në bisedime paqe. Në bisedime për armën bërthamore. Ishin bisedime dhe ai Irani tha në asnjë mënyrë nuk do heqim dorë. Khomeini vet, Ayatollah Khomeini që është kryesori, e tha dhe ke deklaratën zyrtare. Në 4 qershor, shikoj, hapi dhe kontrolloj. Nuk do ka dorë në programin jon bërthamor. Dhe jo vetëm kaq, por do që
edhe agjencia ndërkombëtare e monitorimit dhe tha këta e kanë pasuruar dhe janë të gatshëm dhe kanë mundësi të kryejnë 9 bomba. Atëherë, për çfarë po bëhet ky muhabet? Bombën brenda javës? Jo, brenda javës mbasi jo, po nuk kanë më falni, nuk kanë atë le themi raketën për ta, kështu që kanë raketën. Do muaj ajo. Jo, e kanë raketën. Apo e kanë raketën. Po raketën janë, mos e koka. Po çfarë i mungonte? Koka. Po i mungon bomba. Tani, për të bërë një armë bërthamore, ti nuk mund të përdorësh uraniumin që përdoret për centralet bërthamore. Të duhet më i pastër. Jo më i pastër, më i pasuruar. Pra, uraniumi që përdoret për centralet bërthamore është 3% ose 5% i pasuruar. Po, mos futemi në detaj. Të duhet më i pasuruar. Të duhet 80%. Çfarë i mungon tani Iranit? Iranit mungon të uraniumi pasuruar, dhe uraniumi pasuruar bëhet me centrifugë. Bëhet me centrifugat, dhe centrifugat ishin në atë bazën në Natanz dhe në Fordo. Pra këto ishin në këto dy vende kishte centrifuga të cilat pasuronin uranium. Dhe ky uranium i pasuruar pastaj normalisht përdoret për bombë bërthamore. Një uranium i pasuruar 80% nuk futet në reaktor bërthamor, se ta hedh ner reaktorin bërthamor. Është më se evidente që duhet për armë bërthamore. Dhe një uranium i pasuruar nuk bëhet brenda ditës, duhen vite për të krijuar pasurimin. Që do thotë, ky program, ndërkohë që bota i thoshte Iranit, mos e bëj, ai vazhdonte e bënte. Në çpik është, nëse ke informacion sigurisht, në çpik sipas atyre, sipas agjencisë ndërkombëtare, të flasim, raporti zyrtar ishte që këta kanë pasuruar uranin në mundësinë e kryes së 9 testatave bërthamore. Pra mund të merret tashmë ai uraniumi pasuruar, futet në atë se mekanizmin e bombës e dim pak a shumë gjithë, nuk është se ka ndonjë jo, duhet ditë çfarë për sa kohë Irani mund të bënte gati, se Netanyahu thotë brenda javës, dhe madje doli dhe deklaroi dhe tha që ka tentuar të çojë një bombë bërthamore Huthit për të goditur Izraelin. Po, deklaratën e Netanyahu. Kur ti kryen, ka dy lloj bomba bërthamore. Ka bombë bërthamore që quhet ajo që quhet e tipike klasike lëshuar me raketa, ka edhe bombë bërthamore që quhet episët. Bomba episët bërthamore është me ato të cilët uraniumi nuk është aq i pasuruar, siç është për kokën kur të duhet një shpërthim në ato që kemi parë edhe në filma, domethënë. Dhe kjo epista mund edhe të sajohet, edhe me uranium më pak të pasuruar. Kështu që derisa Izraeli thotë që ka informacione të tilla, është mirë që edhe ti besojmë siç e besuam atëherë dhe arrestuam ata anëtarët e Gardës Revolucionare në Shqipëri. Pra, ne nuk e dim se sa afër bombës bërthamore realisht është, po fakti që e ka teknologjinë e raketave, e ka teknologjinë dhe raketa hipersonike, sepse nuk është ndryshojnë shumë ato raketa nga këto, thjesht do i heqës testatën që është testat me tritol dhe do i vësh testatën që është testat nukleare. Pra nuk është një proces që më shumë ty të kushton të bësh uraniumin, pra ai procesi që ti të pasurosh uraniumin e të tjerët është shumë më tepër se sa kjo. Do doja shumë diskutoj edhe për Hormuzin, fakt, por nuk kam kohë. Pyetja e fundit është, nëse SBA hyn luftë siç po duket se po shkon gjëja, çfarë do të bëj Rusia dhe Kina? Që bëj, asnjë gjë s'do bëj. Domethënë, Rusia është e bllokuar në luftën në Rusi-Ukrainë. Rusi-Ukrainë, po? Dhe nuk ka ndonjë, po themi, ndonjë mundësi realisht që ta ndihmojë, se ndihma që mund t'i japi, mund të jetë ndihmë në drejtim të dhënies së pajisjeve të mbrojtjes raketore, bateritë që kanë ato S-300, S-400, por Rusia aktualisht nuk ka vetë aq mjaftueshëm, dhe mjafton të shikoni dronët Ukrainës që janë duke goditur objekte në thellësi të Rusisë. Pra vetë Rusia nuk arrin të ketë aq shumë sa për të mbrojtur territorin e vet, normalisht nuk mund t'i çojë. Ata mund të kërkojnë avion, sepse flota aerore iraniane u shkatrua nga ana e Izraelit. Mund të kërkojnë avion, po vetë Rusia nuk është se ka avion që mund të... Njëjtën gjë ata mund të kërkojnë në drejtim të Kinës, po edhe Kina tashmë nuk ka qejf që të përfshihet në atë konflikt, aq më tepër që Kina ka hallin e grumbullimit të një force shumë të madhe për vete për Tajvanin.
Pra Kina në këto momente që flasim ka rritur jashtëzakonisht shumë numrin e anijeve transportuese. Nëse keni parasysh filmin po themi Shpëtoni ushtarin e Ryan, janë ato anije të cilat janë të mëdha dhe pastaj kanë anije edhe më të vogla të cilat zbarkojnë njerëz. Pra kanë rritur një numër jashtëzakonisht të madh të anijeve të tilla që tregon që në një farë mënyrë po përgatitet për pushtimin e Tajvanit, që do të thotë nuk ka interes të përfshihet në një konflikt të tillë për të harxhuar resurset e veta që i duan për interesat e veta. Dhe vetë për Kinën do ishte mirë që Shtetet Bashkuara të angazhoheshin në një konflikt në Iran, sepse ajo që ka ndodhur, për shembull, ajo flota Nimitz po largohet, domethënë aeroplan mbajtësi Nimitz tek grupi amerikan po largohet nga paqësori. Dhe kjo mund të krijon hapësirë Kinës. Pra dhe Kinës i intereson që kjo, mos shikoni ato deklaratat që dalin në këtu, Kinës realisht intereson që kjo luftë të vazhdoj. Iranit në anën tjetër. Por Rusisë intereson? Rusisë intereson për sa i përket çmimit të naftës, që ky çmim i naftës të vazhdojë të jetë i lartë të marrë, por në planin afatgjat jo dhe aq, sepse një Iran i dobësuar nuk e ndihmon dot Rusinë në konfliktin në Ukrainë.